Majoranca miraton legalizimin e kanabisit për qëllime mjekësore dhe industriale, tre deputetë të PS-s abstenojnë dhe thonë ligj është i parakohshëm. Prokuroria e posaçme merr në pyetje deputetin Petrit Vasili, dëshmon për lobimet e bëra më parë nga Lëvizja Socialiste për Integrim në SBA. Qeveria do të rrisë taksën e pasurisë, tarifat e reja hyjnë në fuqi pas 3 vjetësh dhe do të llogariten vetëm mbi bazën e çmimeve të tregut. Shqipëria nuk vuan nga mungesa e energjisë elektrike sot, por nga mbi ngarkesa në rrjet të shtohen masat për të garantuar furnizimin sidomos në Bregdet. Një operacion antidrog në Siçili finalizohet me sekuestrimin e mbi 5.3 tonëve kokainë. Arrestohen 5 trafikantë, mes tyre dhe një shqiptar. Përshëndetje të gjithëve, dhe jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Socialistët miratuan sot në orët e para të mëngjesit kultivimin e kanabisit në funksion të mjekësisë dhe të industrisë. Tre socialistë abstenuan në fakt dhe mes tyre ishte edhe ish ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj. Ai tha se legalizimi është i parakohshëm dhe mbar të shumë rreziqe. Pas 19 orë diskutimesh rreth orës 5 të mëngjesit të ditës së premte, parlamenti miratoi me 69 vota pro, 3 abstenime, 22 kundër legalizimin e kanabisit për qëllime mjekësore dhe industriale. Qeveria mbrojti ligjin duke mbështetur tek eksperiencat e vendeve fqinje tek efekti pozitiv në ekonomi, por demokratët akuzuan majorancën se miratoi me procedurë të përshpejtuar, një ligj i cili ju vjen në ndihmë vetëm trafikantëve të drogës. Aspektet që rregullon ky ligj ka të bëjë vetëm me kultivimin e kontrolluar të përdorimit të kanabisit për qëllime mjekësore dhe industriale, dhe çfarë bëhet në kundërshtim me këtë ligj është vepër penale. Sot, a kemi institucione ligjzbatuese të ajtë të forta dhe të denja në këtë vend, që të mund kontrollojnë territorin, kur sot me ligj është ndaluar ashashe dhe gjithë territori është plot? Si mund të kontrollojë policia nesër këtë, pasit me ato të ky ligj? Dhe sot po jep një licencë, ju krimit. Tre socialistët që nuk e votuan këtë ligj duke abstenuar ishin Pandeli Majkë, Orion Braçe, Fatmir Xhafaj. Ish ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj risolli në vëmendje historiku 25 vjeçar të shtetit shqiptar në luftë kundër kanabisit, duke përmendur edhe qeverisjen e djathtë që lejoi Lazaratin, por edhe vitin 2016 dhe nivelet e kultivimit të kanabisit gjatë qeverisjes socialiste. Tashmë si kultivim nuk është më biznes i grupeve të mëdha kriminale, por përpjekje grupeve të reja, kriminale, lokale, për të pasuruar dhe rritur për mes ti. Ai nuk është ilegalizuar në përdorim, por është fakt se është midis nesh, tashmë si miku i të varfëve dhe veçarisht i të rinjve, pasi ata më të pasurit dhe më të fortët financiarisht e kanë rritur nivelin dhe kanë hequr nga tavolina atyre si produkt. Sipas Xhafajt, legalizimi i kanabisit për qëllime mjekësore mbar thërisë që është i parakohshëm. Unë do dëshiroja që vendi ynë të mos njihet si vend i prodhimit të kanabisit, që kanabisit mos perceptohet si faktor i zhvillimit ton ekonomik e social, dhe as i vend atraktiv për të shijuar kanabisin, si shton disa të çartur mendërisht. Gjatë votimit ra në sy se dy socialist nuk mbështetën ndryshimin e ligjit që lejon kryetarin e Akademisë së Shkencave Skënder Gjinushin të marrë një mandat të dytë. Erion Braçe nuk mori pjesë në votim, ndërsa Blerina Gjulemeti abstenoi. Mbyllet votimi. Në këtë seancë të fundit parlamentit, para se deputetët të nisin pushimet e verës, u miratuan edhe ndryshimet ligjore që detyrojnë studentët e mjekësisë të punojnë 5 vite në Shqipëri në përfundim të studimeve, ndryshime të cilat janë shoqëruar me kritika nga opozita e nga studentët, të cilët një ditë më parë protestuan para parlamentit. Për afro 2 orë, deputeti Petrit Vasili dëshmoi sot në prokurorinë e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit. Vetë nënkryetari i Partisë së Lirisë nuk tregoi për çfarë kishte folur, por burimet bën të ditur sa i është marrë në pyetje nga SPAK për lobimet e bëra nga Lëvizja Socialiste për Integrim në SBA. Me kapele dhe syze dielli për të shmangur mediat, nënkryetari i Partisë së Lirisë Petrit Vasili u paraqyt në prokurorinë speciale mëngjesin e kësaj të premteje. A i qëndroj për gati 2 orë për balë 2 prokurorve, Sotir Klapi dhe Arben Kraja, për të dënë shpjegime lidur me çështjen e lobimeve të Lëvizjes Socialiste të Integrimit të vitit 2016 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E me gjitha ta, diçka e tillë u mohua nga deputeti Vasili, i cili u treguaj rezervuar.
Ka qenë ish deputeti demokrat Halit Valteri qërshorin e vitit të kaluar, a i që kalzoi Ilir Metën, asëkohen e detyren e presidentit, së bashku me kryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi. Ditë më pas, Valteri paditi edhe 7 përfaqësues të tjerë të LSI-s, përfshirë këtu edhe ish ministrin e bujqësis Edmond Panariti. A i akuzon për shpërdorim detyre, korupcion, fshehje dhe mos deklarim parash dhe pastrim të tyre. Piknisjen e kalzimit, ish deputeti është shprehur se e ka patur nga artikujt e revistës austriake Kronen Zeitung, sikundër edhe Mother Jones, që kanë publikuar fatura me vlerë deri në 700.000 dollar për të lobuar përmes një kompanie nga Kipro, e cila nga ana e vet do të garantonte pjesëmarrje në ceremoninë e inaugurimit të ish presidentit amerikan Donald Trump. Ish kryeministri Berisha përsëriti akuzat ndaj Edi Ramës që sipas tij qëndron pas aferës së inceneratorëve. Zoti Berisha nënvizoi se kryeministri po kërkon t'ia shkarkojë përgjegjësinë Niko Peleshit, por ai nuk shpëton dot sipas tij. Lideri opozitës Ali Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama se u shmang debatit për inceneratorët dhe çështjes Ahmetaj, duke munguar në seancën e fundit të parlamentit. Edhe pse kërkesa e opozitës u rrëzua, Berisha premtoi se demokratët nuk heqin dorë nga emocioni me debat për inceneratorët. Edi Rama i tmerruar, i ambathi 150 kilometra nga Tirana, u shtuka te një Chevrolet dhe dëgjonte shpjegimet e Belindës. Ish kryeministri Berisha përsëriti akuza se kryetari i qeverisë mban përgjegjësi ligjore për këtë çështje. Lideri i opozitës numëroi dokumentat që lidhen me inceneratorët e që mbajnë firmën e kryeministrit Edi Rama, duke nisur nga leja e ndërtimit për inceneratorin e Elbasanit, tek rishikimi i buxhetit afat mesëm për këtë incinerator, e deri tek dhënia e bonusit për kompaninë që fitoi koncensionin për inceneratorin e Tiranës. Problemi i madhor është ka firmën e tij mbi financimin me parat e fondit rezervë të këshillit të ministrave të djegësit të Elbasanit. Kjo e bën atë përgjegjësin më kryesor në zbatimin e këtij projekti mafioz. Ka në tjetër Berisha citoi edhe dokumentat të cilat mbajnë firmën e Niko Peleshit në cilësinë e zëvendës kryeministrit, dokumentat firmosura në mungesë të shefit të qeverisë. Por në çdo rast kur një firmë vihet në mungesë dhe me porosi, përgjegjësia e parë është e atij që porosit. Se si mendon Rama të shpëtoi duke bërë kurban Peleshin, kjo nuk mund të ndodhë. Kjo nuk ka drejtësi në botë që mund ta pranoj. Po, Peleshi është përgjegjës vetë. Lideri i opozitës Sali Berisha paralajmëroi se demokratët nuk do të tërhiqen nga lufta kundër inceneratorëve duke paralajmëruar protesta dhe betejë në parlament. Kryetari i Partisë së Lirisë, Zoti Meta, komentoi vendimet që parlamenti mori në orët e para të mëngjesit, duke kritikuar ligjin për legalizimin e kanabisit për qëllimet mjekësore. Zoti Meta ka akuzuar shumicën se me këtë ligj po favorizon në bandat që u vënë në shërbim të saj në zgjedhjet lokale. Dje pas mesnatë në Ersir, kuvendi miratoi ligjin për legalizimin e kanabisit, një ligj i kritikuar nga të gjithë dhe i paralajmëruar se do dëmtoj të ardhmen e vendit, i cili ka institucione mjaft të dëmtuar dhe të kompromentuara për të kontrolluar zbatimin e një ligji kaq delikat, Edi Rama mbajti premtimin që u kishte bërë narkotrafikantëve si shpërblim edhe për zgjedhjet e fundit dhe gjitha shërbimet që ata kanë bërë për të mbajtur me çdo çmim regjimin e tij në këmbë. Reforma zgjedhore mbetet ende në letër pasi Komisioni Parlamentar i ngritur për këtë qëllim një vit më parë nuk dha rezultate konkrete. Palët erë ndërkohë dakord që diskutimet të vijojnë në shtator me fokus hapjen e listave dhe votën e emigrantëve.
Edhe për këtë sesion parlamentar, Komisioni për Reformën Zgjedhore nuk prodhoi asnjë vendimarrje. Majoranca e qeverisës edhe opozita do të vendosin në shtator për fatin e një prej reformave më të rëndësishme atë zgjedhore. Në mbyllje të punimeve të kuvendit dhe me nisjen e pushimeve për deputetët, PS dhe PD u morën vesh që deri në 23 shtator, kur i përfundon afati Komisionit të Posaçëm për Zgjedhoren, të mos ketë një vendimarrje për shtyrjen e tij me 6 muaj të tjerë. Afati Komisionit i përfundon në 23 shtator. Deri në atë moment ne marrim kohën se si për të çuar përpara reformën zgjedhore. Komisioni do të quhet funksional deri në shtator dhe pastaj komisioni në fillim shtator le të shtyjë mandatin. Gjasa është që zgjedhura do të ndezë debatin politik që në nisje të sesionit parlamentar, jo vetëm mes majorancës qeverisës edhe opozitës, por edhe brenda grupit parlamentar të demokratëve, pra e shkosa bashkryetar në komision është Enke Leda Libeaj, mbështetës i Lul Zimbashës. Kryetari i ri i deputetëve të PD-s, Gazmend Bardhi, kërkoi krijimin e një komisioni të ri për reformën zgjedhore, gjë që u refuzua nga bashkryetari tjetër, socialisti Damian Gjyknuri. Që në shtator, në nisje të sesionit të ri parlamentar, ne të gjejmë një mënyrë se si do ta çojmë përpara reformën zgjedhore. Ndoshta duke rikonceptuar edhe punën brenda komisionit. Komisioni nuk mund të ri peng i mos marveshjeve që janë brënda opozitës. A ka nevoj që ju, pasi të konsolidoni veden tuaj, të ndryshoni njerëzit, nuk e pengon asgjë. Ne nuk duam që të ndërpresim komisioni pasi do të kthemi tek pika zero. Harroni një gjë që për thelbin dhe objektin e komisionit reformës zgjedhore kemi dakordsuar madje edhe me faktorë ndërkombëtar. Prej shkurtjet e një viti më parë, kur Komisioni Reformës Zgjedhore nisi punën, ai nuk solli asnjë produkt real. Përveç objektit të punës, reflektimi rekomandimeve të OSB e Odir, zgjedhora do të duhet të nisë diskutimet për dy vendime të gjykatës kushtetuese, që sugjerojnë hapjen e listave për kandidatët për deputet dhe votën e emigrantëve. Të dielën këtë të diel të burgosurit e Rogozhinës nuk do të votojnë. Në garën e përsëritur për zgjedhjen e kryebashkiakut të ri në burgun e Rogozhinës nuk do të ngrihet qendra votimit. Vendimi i KZ-s numër 43, komisioni zgjedhor që është përgjegjës për krimin e saj, vjen në pas verdiktit të kolegjit. Ky i fundit e gjeti krimin dhe funksionimin e saj në shkelje të ligjeve. Në 23 korrik, qytetarët e Rogozhinës do votojnë për herë të dytë për të zgjedhur kryebashkiakun e ri. Në garë janë socialisti Edison Memolla dhe kandidati i opozitës Bashkëfitojmë Shkëlqim Hoxha. Në vendoret e 14 majt, zgjedhjet i fitoi Partia Socialiste, por ishin votat e burgut që përmbysën rezultatin në favor të Memollës. Kolegji zgjedhor nga ana tjetër e shpalli të pavlefshëm rezultatin dhe kërkoi përsëritje të votimeve duke përjashtuar nga kjo e drejtë të burgosurit. Taksa e pasurisë do të rritet dhe qeveria mendon që tarifat e reja të hyjnë në fuqi pas 3 vitesh. Ministra e Financave sqaroi sot se vlerat do të ndryshojnë duke u bazuar vetëm në çmimet reale të tregut dhe jo në ato të referencës. Në vitin 2026, qeveria synon që taksën e pasurisë nga e qytetarët a vje jo më bazuar në çmimet e referencës, por në vlerën reale të tregut. Ministria Ibrahimaj deklaroi se ky rishikim i taksës do të marrë pak kohë sepse ka ndikim të të gjithë qytetarët, duke i bërë ata të paguajnë më shumë. Synohet që nëpërmjet këtij ligji të rritet ndjeshëm taksa mbi pasurinë, pra që do të ndikojë në të ardhurat e të gjitha bashkive. Megjithatë, duke qenë një proces i komplikuar, i cili prek të gjithë popullatën, ne do të marrim kohën e duhur me qëllim miratimin e ligjit, por edhe zbatimin e tij. Synohet që taksa për banesat të hynë në fuqi në vitin 2026 dhe ndërkohë për tokat bujësore të hynë në fuqi në vitin 2028. Ibrahima i ula bashkive detyrë të tregojnë të kujdesshme në mbledhjen e kësaj takse, ndërsa u kërkoi edhe të reduktojnë mëtej detyrimet e prapambetura. Ato bashki të cilat kanë detyrimet prapambetura dhe kanë një buxhet i cili ende nuk është i alokuar, nuk është i kushtëzuar, do të kenë detyrimin që një pjesë të këtij buxheti ta kalojnë detyrimisht për të paguar detyrimet e prapambetura apo ta kalojnë për të paguar nën huat e garantuara nga qeveria, të cilat aktualisht paguhen nga qeveria. Aktualisht taksa e pasurisë mblidhet në nivele minimale e fokusuar kryesisht në zonat urbane dhe vlera e saj ndryshon nga bashkia në bashki.
Ndërsa sezoni ndodhet në kulmin e tij, ministria Balluku zhvilloi një takim me drejtuesit e sistemit energjetik në vend. Ajo porositi të bëhet kujdes me furnizimin në zona turistike, pasi mbi ngarkesa mund të sjellë probleme. Temperaturat e nxehta të ditëve të fundit janë kthyer në një sfidë më vete për sistemin elektroenergjetik. Këtë verë nuk kemi probleme me mungesën e energjisë, por me mbingarkesën e rrjetit për të përballuar vapën përvoluese. Ministria e Energjisë Belinda Balluku bashkë me kompanitë e sektorit apeloi për një menaxhim më të mirë të energjisë këtë ditë. Kemi disponibilitet të plot të sasive energjetike, nuk kemi asnjë problem, na ka ndihmuar moti edhe gjatë muajit qershor. E gjithë sfida, si ju thash, është për sa i përket transmetimit, pra operatorit të transmetimit OST dhe për sa i përket OSHS dhe bijave të saj për shërbimin e ofrimit të abonentëve. Edhe në këtë sfidë të re që ka të bëjë me temperaturat dhe me turistët e shumtë në Republikën e Shqipërisë, ne duhet bashkëpunojmë, ne besojmë që qytetarët e mirë kuptojnë situatën dhe ata do të jetë kujdesshëm me përdorimin e energjisë. Sipas ministres, janë rreth 1100 punonjës të kompanive energjetike që janë në gatishmëri për problemet e mundshme teknike. E kemi shumë të qartë që këto temperatura duhen patjetër shoqëruar me përdorimin e kondicionerit dhe gjithçka e tjetër që lehtëson situatën. Megjithatë, ju lutem, eficienca energjetike është ajo çfarë na ndihmoi dhe çfarë na shpëtoi në 2022-shin. Kështu që edhe entitetet private që operojnë në fushën e shërbimeve, hoteleri, restorante e tjerë, por edhe vetë qytetarët, pra individët, abonentët, duhet të jenë shumë të kujdesshëm për të ruajtur sa më shumë energjinë elektrike. Sigurisht do të përdorni atë që është e nevojshme në këto kushte atmosferike, por nga ana tjetër, gjithçka që është e panevojshme nuk duhet përdorur. Një fokus i veçantë do të jetë edhe ligjshmëria e furnizimit me energji për bizneset në zona turistike. Balluku kërkoi drejtuesve rajonal të energjisë rezultate konkrete në uljen e humbjeve dhe rritjen e arkëtimeve, kryesisht rajonit Kukës, Shkodër dhe Burel, që kanë dhe treguesit më të dobët. 9 pushues përfunduan në spitalin e Lezhës pas shqetësimeve shëndetësore që shfaqen në një hotel ku po qëndronin në plazhin e Shëngjinit. Sipas të dhënave nga spitali, pushuesit kanë marrë trajtim mjekësor dhe janë jashtë rrezikut për jetën. Drejtuesit e autoritetit kombëtar të ushqimit në Lezhë thanë se nuk bëhet fjalë për një helmim nga ushqimet. Sipas tyre, dyshohet se ata kanë patur probleme nga preparati i përdorur për largimin e mushkonjave. Për shkak të mungesës së dezinsektimit në këtë zonë, në shumë biznese dhe hotele në Shëngjin po përdorin metoda dhe mjete rrethanore për largimin e insekteve. Të rinjtë që duan të studiojnë në mjekësi të përgjithshme nuk e dinë ende se sa do t'ju kushtojë shkollimi në universitetin publik. Deri më tani janë bërë publike disa shifra të cilat në fakt pritet të saktësohen me një vendim të Këshillit të Ministrave. Tea Harizi sapo ka përfunduar vitin e parë të studimeve në programin Mjekësi e Përgjithshme dhe gjendet përballë ligjit që i merr peng diplomën nëse nuk shlyen 3 deri në 5 vite punë të detyruar. Është data 21 korrik mes i VAP-s, ndërkohë studentët e mjekësisë duhet vinë këtu në godinat e Fakultetit të Shkencave të Natyrës, sepse në fakultetin tonë kemi mungesë godinash. Për mua është absurde që të thonë që viti i ri shkollor kushton 5300 euro siç e ka caktuar dhe kryeministra apo ministra Kushi. Unë vetë nuk kam për ta pranuar marrëveshjen, do rezistoj deri në fund. Familja ime, si gjithë familjet shqiptare, pjesë e dërmuese është një familje mesatare, mesatare dhe ekonomike mesatare. Neve nuk kemi mundësi dhe as nuk kemi për të pasur mundësi ta paguajmë 5300 euro në vit tarifën e shkollës, duke llogaritur 6 vjet, i thon 30000 ca euro është një shifër marramendi mendoj për gjithë familjet shqiptare. Nuk do të jetë Këshilli i Ministrave ai që do të përcaktojë vlerën e një viti akademik, nëse studentët nuk pranojnë marrëveshjen me shtetin, por shifrat që qarkullojnë ndërkohë kanë krijuar paqartësi dhe zemërim. I pyetur nga Vision Plus, rektori i Universitetit të Mjekësisë, Arben Gjata, shprehet se nga llogaritja e pak viteve më parë, rezulton që çdo vit akademik të kushtojë rreth 300000 lekë të rinj, por në relacionin e dorëzuar në kuvend përmendet një shifër prej rreth 700000 lekësh të rinj. Sipas informacionit të përcjell nga Universiteti i Mjekësisë Tiranë, kostoja e studimit për programin e integruar të studimit në mjekësinë e përgjithshme është 678.994 lekë në vit për studentët. Sa kaq, ekspertët e arsimit vërejnë kundërshtim mes ligjeve, ndërsa efektet e kësaj vendimarrje do të jenë afatgjata në dëm të shoqërisë. Neni 3 thotë i ligjit 80/2015 i arsimit të lartë, që vete miratuan me aq bujë.
thot që tarifat propozohen dhe miratohen nga universiteti, pra senati dhe bordi. Nuk ka pun VKM-ja. Cilësia, qoftë në arsim, qoftë në shëndetësinë, u bën me VKM. Bën me kushte që do thot pak më lart, kushte mira pune, rang ose status social më të mirë, do të kemi një stepje të atyre që duan të shkojnë student. Ne në arsimin privat kemi universitete të certifikuara nga Bashkimi Evropian që kanë tarifa deri në 4500 euro, që tarifa që flitet këtu shumë e lartë 6800 euro. Në pritje të vendimit, maturantët kanë edhe disa ditë kohë të mendohen për zgjedhjen që do të bëjnë, ndërsa aplikimi për në universitet nis më datë 29 korrik. Një zjarr ka përfshirë zonën midis Radhimës dhe Tragjasit në Vlorë para ditën e sotme. Një fushë me shkurre dhe pemë është duke u djegur, ndërkohë që 2 makina dhe 10 punonjës të zjarrfikësve janë në teren për të vënë situatën nën kontroll. Deri më tani zjarri është larg banesave, duke rrezikuar vetëm stanet që ndodhen në këtë zonë si dhe vreshtat e mbjella aty. Situata mbetet e vështirë, sidomos për shkak të temperaturave të larta si dhe erës që fryn. Kosova ndodhet shumë pranë ndarësimit të plotë në Këshillin e Europës. Kryeministri Albin Kurti thotë se qeveria i ka përmbushur detyrat e saj dhe se një aderim do të shërbejë të gjithë qytetarëve. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe ministrja e jashtme Donika Gërvalla morën pjesë në takimin e parë me grupin koordinues për ndarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Në fjalën e tij, shefi i ekzekutivit u shpres se shteti i ka plotësuar kërkesat ligjore dhe standardet demokratike për të qenë pjesë e kësaj organizate ndërkombëtare. Republika e Kosovës e ndërtuar mbi vlerat e Këshillit të Evropës dhe me kushtetutë të cilat përfshin instrumentet më të rëndësishme për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit, si dhe drejtave të komuniteteve pakic natyrshëm e ka vendin në këtë organizat. Antarësimi në Këshillin e Evropës mundëson qasjen në Gjykatën Evropiane për drejtet e njeriut dhe mekanizmat tjerë mbrojtës të Këshillit e Evropës. Kjo forcon edhe më shumë mbrojtën e drejtave të qytetarëve tonë pa dallim etnie. Ministria jashtme, Donika Gërvalla, kërkoi angazhimin e të gjitha institucioneve në mënyrë që antarësimi të ndodhë sa më shpejt. Tani që ka kaluar faza e parë, gjithçka do të varet nga bashkërendimi i mirë i këtij grupi. Prandaj uroj që në institucionet të cilat i përfaqësoni, të luftoni në emër të Republikës Kosovës që proceset të cilat varen nga institucionet tuaja të ecin sa më shpejt, sepse nga bashkërendimi juaj do të varet edhe ritmi me cilin ne do të antarësohemi në Këshillin e Evropës sa më shpejt. Prej 12 maj të vitit të kaluar, Kosova ka aplikuar për antarësimin në Këshillin e Evropës, ndërsa në prill të po këtij viti, Komiteti i Ministrave vendosi në favor të përmbylljes së etapës së parë, duke ja kaluar kërkesën për antarësim Asamblesë Parlamentare. Policia italiane finalizoi me sukses një operacion antidrog në Siçili duke sekuestruar mbi 5.3 ton kokainë. Agjentët arrestuan edhe 5 trafikantë, mes të cilëve dhe një shqiptar. Një sasi rekord kokainë është sekuestruar nga autoritetet italiane në provincën e Agrigentos në Sicili. Guardia di Finanza, e cila drejtoi operacionin, bëri me dije se 5 persona me styre dhe një shqiptar u arrestuan në një peshkaregj në bordin e të cilës u sekuestruan mbi 5.3 ton kokainë. Shqiptari i arrestuar është Elvis Leshaj, e bashkëmetëra në pranga edhe një italian, 2 tunizian si dhe një ri francez. Kokaina ishte nisur nga Amerika Latine dhe nëse do të hidhej në tregun italian, do të sillte një fitim prej 850 milion eurosh. Në operacion ishin të angazhuar po ashtu edhe mjete ajrore dhe detare të Palermos në koordinim me hetuesit e policisë ekonomiko-financiare. Vatra të reja zjarë janë shfaqur në periferi të Athinës, ndërsa beteja me flakët vijon nga toka dhe nga ajri. Për të 5 ditë të radhas, Greqia jugore po lufton me flakët. Një vatër e re ka përfshirë Athinën perëndimore dhe ka shkaktuar dëme të konsiderueshme. Mbi 100 banesa, biznese si dhe pyje janë ndjekur nga kjo vatër, e cila po ashtu ka detyruar banorët e zonës të evakuohen me njëherë. Forcat zjarrfikse, avionët si dhe personele shtesë nga Franca, Italia e Izraeli u përpoqën të neutralizonin flakët. Po ashtu edhe ishulli Rodosit vijon të mbetet i kërcënuar nga zjarret,
Situata më problematike vijon të mbetet në zonën Profeti Elias, si dhe nga Polonia në Lajerma. Ndërko në Itali, alarmi i kuq vijon të jeti ndezur në të paktën 20 qytete, ndërsa vendi po përgatitet për temperatura rekord. Ndërsa fëmijët e kanë nisur tashmë pushimet verore, teatri i kukullave dhe cirku kombëtar kanë vendosur nga natyrë të japin shfaqje në qytetet kryesore të vendit. Këto shfaqje do jenë pa pagesë dhe do zhvillohen në sheshet kryesore të qyteteve. Nga veriu në jug, cirku kombëtar dhe teatri i kukullave kanë nisur turin e tyre, ku përmes shfaqjeve që sjellin synojnë zgjimin e jetës kulturore edhe në rrethe. Shkodra ishte destinacioni i radhës e artistëve dhe akrobatëve, të cilët me anë të numrave të tyre rëmbyen buzëqeshjet e vogëlushve. Sot ne kemi ardhur me disa numra të përzgjedhur, duke qenë se stafi artistik i cirkut është përndar me një program në të gjithë bregdetin e Shqipërisë, nëpër qytete të ndryshme. Mos harojmë, jemi në lëvizje, do jemi në Shirok, do jemi në Shëngjin me datë 9 gusht, në Durrës, në Vlorë, në Spilet, disa qytete të tjera. Por ndonse cirkut prej kohësh i ka munguar një skenë veta, përsëri lëvizja nga një qytet në tjetrin mbetet sfidë. Ndërkohë drejtoresha artistike e këtij institucioni thotë se pavarësisht kësaj, shfaqjet do të jenë vetëm jashtë Tiranës. Sigurisht që sfidë, sepse siç dihet, arti i cirkut e ka bazën mbi veglat, mbi aparaturat. Dhe ana teknike që na mundësojnë bashkitë e qyteteve ku ne po performojnë, është ne mund t'japim vetëm 20% të aftësive profesionale dhe artistike që kemi. Gjatë dy muajve Tirana, si që dini, është bosh dhe duke pasur parasysh që ne jemi transferuar në një qendër tjetër, jemi duke bërë punimet për të bërë gati për sezonin e ri artistik në shtator. Duartrokitet e fëmijëve janë motivi i punës së artistëve. Shumë e bukur. Shumë e bukur. E ishte e mëkullueshme. U kënaqët? Po. Kishe parë më herët cirkun? Ja. Apo ishte hera parë? Hera parë. Por fëmijët nuk do të kenë mundësi të argëtohen vetëm përmes cirkut. Për ta ka menduar edhe teatri i kukullave. Synimi turit ton është përhapja e kulturës përmes shfaqjeve, përmes edukimit, në mënyrë që secili nga fëmijët në çdo vend të Shqipërisë të mësojë si thua ato prallat klasike të sjella në formën e teatrit të kukullave. Shfaqjet artistike të institucioneve kulturore mbahen në sheshet kryesore të çdo qyteti sipas datave të caktuara nga Ministria e Kulturës dhe ofrohen falas për të gjithë dashamirësit e artit. Vllaznia dështoi të kalonte në turin e dytë të Conference League. Shkodranët fituan në fakt me rezultatin në 1-0 ndaj Linfield, por nuk u kualifikuan për shkak të humbjes së 3-1 më parë në Irlandë. Goli Bekim Balaj dhe fitoria me rezultatin 1-0 në Loro Boriçi nuk i mjaftoi Vllaznisë për të kualifikuar në turin e dytë të Conference League. Humbja me Linfield në Belfast të Irlandës me rezultatin 3-1 në ndeshjen e parë nuk u përmbys për 8 tentativave në 90 minutat e kësaj sfide. Kiqardhjen për këtë eliminim nuk e fsheu në konferencën për shtyp as tekniku Migen Memeli. Ne i bëm të gjitha ndryshimet edhe më normal sulmues se juhet pat që futëm edhe 3 sulmues të tjerë në fushë, por futbolli kërkon edhe fat, kërkon edhe të jesh i kujdesshëm, edhe në Belfast mund të bënim më tepër, më mirë, që të mos i kishim këto episodet në kurje sot. Pas kësaj eksperiencë, Vllaznia nis me një herë punën për sezonin e ri futbolistik. Do të nisim nga puna të hënën, do të jetë voluminoze për 3 javë, sepse do të nisim nga kampionati, do të njemi edhe me shortin, por do të më duen 2 ditë mua edhe skuadrës që të reflektojmë nga kjo ndeshje, sepse eliminimi nga Europa për Vllaznin do të thotë më pak të ardhurat në arkën e klubit Shkodran, çka mund të reflektohet edhe në ndërtimin e një skuadre me pretendime të mëdha për sezonin e ri futbolistik. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona të drekës. Faleminderit dhe minuta kofshë.